Administrata Amerikane e Medikamenteve autorizoi marrjen e dozës së tretë të vaksinave anti-Covid për disa kategori të popullsisë, si personat mbi moshën 65 vjeçare dhe ata më të rrezikuar nga infeksionet. Sipas FDA, dozën e tretë mund ta marrin edhe të rinjt me probleme shëndetësore dhe personat puna e të cilëve i vë ata në rrezik nga koronavirus, siç janë punonjësit në sistemin shëndetësor, mësuesit, punëtorët në përdyqane dhe stafet e burgjeve. Marrja e këtij vendimi erdhi pasi një panel i pavarur ekspertësh votoi javën e kaluar për rekomandimin e dozës së tretë për persona që janë më të rrezikuar nga COVID-19, por ky vendim vlen vetëm për vaksinën e kompanisë Pfizer-BioNTech. FDA do të vendosë më vonë për dozat përforcuese për persona që kanë marrë vaksinat e kompanive Moderna apo Johnson & Johnson. Dozën e tretë të vaksinës anti-Covid po e përdorin disa vende në botë. I pari ishte Izraeli, për të ndjekur më pas nga Franca, Italia, Britania e Madhe, Gjermania e shumë vende të tjera europiane, pavarësisht thirrjeve të vazhdueshme të Organizatës Botërore të Shëndetësisë për imunizim të tufës.